Trajner mirë mbrëma dhe mirë se erdhe në studion e Tribuna Channel. Mirë mbrëma, mi së gjekëshu. Po vini nga stadiumi Agron Rama në Viliq, aty ku po zhvillohet kampi nacional U15, cilat janë përshtypjet për 2 ditët e para. Po janë përshtypje shumë e mirë, gjithmonë kur punon, kur i ofër gjenerata të reja, lojtarëve potencial, talentëve, është kënaqësi kur i shef të grumbullum. Gjithmonë edhe tash është edhe viti i 6 që është kriju një traditë e kampit, mirë po ndjenjat janë gjithmonë pozitive, sidomos kur i grumbullojmë gjenerata të reja. A ka talent këtë? Kosova gjithmonë ka pas talent, edhe gjithmonë ka me pas talent, mirë po jo dene që sukseset aty në lojtarë që arrin 80% nuk janë për talente, po janë për punës. Talenti është një lehtësim i rrugës. Në Kosovë ka pas talenta, futbolli spontan, futbolli rrugëve, domethënë është një ndër shtetet do të thotë fundit që në Evropë ka futbollin spontan. Mirë po edhe kjo ka filluar gradualisht të zhduket. Ka talenta, ka, gjithsesi. Nga ky kamp zakonisht ka dalë nga një emër si Milot Rashica, Lori Kaliu, këtë herë do të dalë një emër? Sigurisht do të dalë lojtar të ri, mirë po do ta cekim që qëllimi i kampit është domethënë grumbullimi i përfaqësuesës parë U15, ku bën 4 seleksionime, domethënë puna e kampit niset shumë më herët, lojtarët nuk krijohen në kamp, po seleksionimi bëhet, seleksionimi gati final, bëhet i përfaqësuesës parë. Kem pasur i përmendur disa lojtarë, ka pasur lojtarë më herët, Gavaza, Berat Ahmeti, shumë lojtarë tjerë që sot adin që me mendu ku janë, çka është ka ndodhur me ta, janë që 6 vite, domethënë që jem ka krijojmë këtë kamp, është një hap shumë i rëndësishëm, shumë i mirë po gjithmonë tash të pas parasysh se po pranohemi, është e rëndësishme edhe çka do ndodhë me ta mas seleksionimit, që shpresoj që do të kanë loja dhe do të jetë një mundësi edhe më mirë për ta. Me siguri këta do të jenë ardhmja e përfaqësuesës të Kosovës. Po sigurisht ne optyne apo disa prej tyre do të jenë lojtarë të pas parasysh se kemi bëjmë me lojtarë të moshës 15 vjeçare, unë disa herë kam thënë më herët që lojtarët e lindur në 1997 janë lojtarë që janë lojtarë që kanë më kanë më prioritet të pas parasysh se ata lojtarë nëse na mendojmë u kvalifiku në olimpiadë, atëherë që të fillon ajo. Mirë po, gjeneratat e reja janë gjeneratat të cilat gjithmonë do të më kanë prioritet për federatën. Mirë po kushtet e bojnë ndoshta që të na nuk kanë qenë shumë prioritet në fillim të pas parasysh që kanë qenë kufizum. Do të rikthehemi tek përfaqësuesja dhe tek tema aktuale Bersant Celina. Është Bersant ende i përfaqësues Kosovës apo është i Norvegjisë? Kjo pyetje ka qenë faktikisht pe vitit kalum, nuk është diçka e re, mirë po përgjigja u aktualizuar gjithmonë, ka qenë aktuale edhe te lojtarë tjerë, edhe te Loret Sadiku, me shku në Zvicër, te Nisi, te gjithë mirë po përgjigja e thjeshtë është që ju gjithmonë e keni po Bersant Celinën këtu apo. Kështu që edhe përgjigja më është të thjeshtë, na Bersant do të jenë një ndër lojtarët të kyç, bashkë me lojtarët të cilët mendojmë të fillojmë kampionatin e ardhshëm, i cili me 4 shtator vitit të ardhshëm fillon kvalifikimet. Trajneri i Norvegjisë U21 ka thënë se Bersant Celina ka pranuar të jetë pjesë e grumbullimit të tij për ndeshjen e shtatorit. Unë mendoj që nuk është mirë. Është deklaratë reale apo vetëm deklaratat e përfaqësuesve, e gazetarëve krejt, domethënë, unë e di, domethënë pse është dhënë deklaratë të tillë, unë e di çfarë deklarata kanë dhënë. Nuk po hyja nëse ka pas vizitës time që kum qenë Manchester City, 3 ditë mas anaj ka qenë Federata Norvegjisë atje. Thash, edhe vitin e kaluar ka qenë jo do të lumë për Norvegjinë, jo do të lumë anaj, beson dhe kemi pas edhe në Gjermani, kemi pas edhe në Kosovë, madje kemi qenë të kritikuar pse kemi marrë disa prej këtyre lojtarëve të ri që sot po dalin më kanë lojtar potencial, lojtar shumë interesant, edhe Celina, edhe Nisi, edhe Halimi, edhe Valmir Sulejmani, e mos të përmendni për shembull lojtar tjerë që është Fanor Prededa, Loret Sadiku, e shumë lojtar tjerë. Kështu që adin mediat federatet i bojnë politikat e tyne, për neve ka qenë rëndësishme që ta krijojmë një bërtham, kem kriju një bërtham me lojtar shumë interesant, federata tjera e lekmojnë këto lojtar, kjo është një signal që kem lojtar shumë interesant për neve në Kosovë. Do thotë Bersanti nuk do të shkojë tek Norvegjia. Bersant Celina është i Kosovës. Është i lidhur në prezant. Kthehemi tek Enis Bunjaku, një tjetër talent të cilin e solli vitin e kaluar, madje u bë buj për shkak mbiemrit të tij Bunjaku. Ai sot është pjesë e Eintracht Frankfurtit, ka nënshkruar kontratë profesionale. Çfarë po ndodh me të? Pse tash nuk është pjesë e profesionale? Po jo, edhe tenisi është parafërsisht e njëjtë situata, domethënë ai po luan me Gjermaninë 18.
Ka qenë edhe, na kemi pas edhe lojtarë marrët që kanë luajtur kundër Haitit, tash janë kaluar në Norvegjin. Do të më kuptu shumë është të reprezentacioni A, zakonisht pyetjet kur vinë, na jem një vjet në proces më shpejt se që faktikisht kemi mendu. Këto janë dy faktorë. Faktori parë është që kemi luajt 7 lojë, sado pak për opinion, pak për mu, e për gjithë neve, mirë po 7 lojë kanë qenë shumë të rëndësishme për neve, që na kanë dhënë mundësinë me testu lojtarët. Ka qenë një faktor. Faktori numër 2 ka qenë që janë ofruar lojtarë që realisht ndoshta nuk e kemi menduar që do të vinë tash. Tu fillu pe Samir Ujkanit, Loret Sadikut, i fundit Ertan Fezullahu, tash Besar Alimi, cilë krijojnë konkurrencë. Edhe këta dy faktorë neve na kanë bërë domethënë që të vazhdojmë proceset shumë më shpejt. Po Denis Avdiaj? Edhe Denis Avdiaj domethënë kem pas një komunikim direkt me to. Jem të interesuar të ofrojmë lojtarë potencial. Pozicioni ynë i cili është tash është që domethënë kemi edhe një vjet deri fillimin e kvalifikimeve. Nuk kem shumë hapësinë edhe për testime të reja. Tash lojtarët që kemi ofruar do të jenë të vëdëshëm që 20 minutat përfaqësuesës mund më kanë edhe vendimtare për të ardhmen. Domethënë 5 minuta, 10 minuta, sot që ti jesh në reprezentacion, jeni në vëzhgim non-stop. Konkurenca është në rritje. Në dëshmi shumë e mirë është edhe fundit, dy lojët e fundit që pas Gjermani, kemi pas 8 lojtarë 3, ku prej tyre 3 prej tyre kanë qenë startues 3. Domethënë, një mungesë në lojtarët, vjen një lojtar tjetër, mund tregohet, mund ta zovenin. Është shumë interesant që ka filluar në të rritet konkurenca, kjo është shumë e mirë për reprezentacionin A. Përfaqësuesja nuk luajti ndeshje miqësore në muajin qershor, na iku edhe qershori. Këtë vit nuk kemi luajtur ende me përfaqësuese. Do të thotë kjo si mund na ikin lojtarë për shkak të këtij pushimi. Na kemi luajtur lojë. I kemi luajtur 2 lojë, i kemi luajtur domethënë kundër 2 ekipeve Bundesligës, edhe që kanë qenë lojë shumë të rëndësishme për neve. Qershori është edhe muj pak i ndihshëm, pse është muj vetëm ku shumica e lojtarëve i kanë 2 javë, 3 javë pushime. Nuk është lehtë, madje unë e di pas kontakte edhe me Shqipëri që edhe Shqipëria ka pas probleme me pru lojtarët me lukën ndër Francës, se është koha domethënë kur lojtarët vetëm pushime kanë me familje, është pak më problem. Te na gjithmonë do të më mbështet edhe në faktin që Kosova nuk është e pranuar, se shpesh po harrojmë. Nuk është e pranuar, edhe përderisa ti nuk je antar i plot, gjithmonë kemi pas vështirësi. Mirë, po këto te kalon, momentin e pranimit të Kosovës, na kemi pas shumë lehtë komë qenë se shkruan me kohë kemi lujt, në ora sa kemi lujt, në cilën stadion kemi lujt, gjithë analizat fillojnë shumë herët. Për më vërtetu këto, për shembull, në si shtab teknik, me 25 korrik bëhet tash tërheqja shortit për kampionat botror, i cili fillon vitin e ardhshëm. Qysh me 25 korrik këtij viti na fillojmë veç analizat e 10 reprezentacione që mendojmë ku do gjendemi. Do të merrni pjesë sigurt? Kvalifikime? Po. Sigurt. Tjetërsa nuk gëzojnë na me mendu. Domethënë pranimi i Komitetit Olimpik është ajo baza e këtij sporti. Kosovës nuk është pranuar ende. Federata e futbollit nuk është e pranuar, mirë po pjesa, më thon krejt tash kanë me të 2-3 federata që nuk janë pranuar, bazë fjalëve, bazë premtimeve, janë na si shtab teknik nuk gëzojmë menojmë diçka tjetër. Na me 4 shtator do ta kemi lojën e parë. Do të thotë gjithë projektin që e kemi bërë prej fillimit e kemi bën çfarë drejtë. 4 shtator, ke fjalën për ndeshjet kualifikuese. Kualifikuese vitin e ardhshëm, po. Kundërstari i mundshëm dëshira jote nga vazoja e parë, një kundërshtar, kënd do ta dë? Kushtrim. Sigurisht gjithë janë kampionati, sigurisht e ke dëgjuar ato mëra që unë kam thosë disa herë që në kampionatin e parë botror evropian njënën prej tyre kena më kualifikuar. Mirë po, do të më kanë edhe real, edhe me tregu që kampionati botror vetëm në reprezentacion shkon direkt. Edhe një shkon kualifikime. Përderisa në kampionatin evropian 2 shkojnë direkt edhe 3, domethënë shanset janë shumë më të mëdha pas ndryshimeve që janë bërë. Kështu që kualifikimi në kampionatin botror varet direkt pe çfarë lojtar kem sjell, sa jem komponu lojtarët, i kem lidhë domethënë atë aspektin profesional, edhe me kon kem rënë short. Tash kem qef me në Gjermania, sigurisht se e mushëm stadionin, po në aspekte sportive nuk kam qef me në Gjermania, se në mënyrë tradicionale janë disa reprezentacione që din që shkojnë matutje. Mirë po, pavarësisht kush na bjen, normalisht që do të jetë hera parë që morëm kualifikime, kam me pas emocione, kam me pas shumë sene që mund me ndiku në rezultat. Dorë zotin ata kem një short ku qëlloj me reprezentacione që kanë ndrime gjenerata, dhe pse janë të forta, ti ullëm pretendime, dhe më thotë menojmë
kampionati botror, kampionati evropian, njënën për tyne, dim që jam i bindur që njënën për tyne do shkojmë, po të shohëm tash këtë varet sa punojmë. Nëse vazhdojmë punojmë në këtë ritëm, këtë mënyrë, unë jam i bindur që do të kemi sukses shumë mirë. Mund të kemi sukses që në kampionatin e parë? Mund të kualifikohet, mund të ndonjë befasi? Definitivisht mund ndodh, mirë po mënyrë shkencore është të vërtetuar, nëse presionet, nëse na dalë mënyrë mediale edhe premtojmë gjëra tilla, nuk janë të mira për neve në aspekte sportive, nga se atëherë kur gjë nuk kemi vetë dëshmojmë. Megjithatë mund ndonjë befasi. Mënyrë do ta kuptojmë që pjesëmarrja e Kosovës në kampionat botror do të jetë moment historik, do të ketë emocione, kem kvalitet, mirë po do të jemi real. Disa prej lojtarëve që do të na ofrohen, nuk do të kemë rast të bojmë përpara se ta kryjnë kampionatet apo kampionatin evropian, që do të thotë që e ke fjalën për Shaqirin Gjakun. Do të ketë vojtar që 48 orë përpara tubimit të parë zyrtar, 48 orë më herët mundesh me ftu lojtar. Çfarë do të thonë, na si trajner e dim, një vjet më herët e dim, për ata gjithmonë kemi thonë që është shumë e rëndësishme me kriju një bërtham të lojtarëve që do të jetë bazë, na s'mund të presim. S'mund të presim që me 4 shtator t'i ftojmë 11 lojtar 3 që kur s'kan luajtur mes vete shumica aty edhe të mendojmë që kemi pas rezultat. Jo, një bërtham e kemi kriju. Tash me ardhen lojtarëve të tjerë, rritet konkurenca, kvaliteti, në aspekte psikologjike duhet të punojmë për rreth që t'ju krijojmë kushte edhe neve dhe lojtarëve që të punojmë në mënyrë sa më të lirë, po edhe duhet të jemi të real, edhe të mendojmë që pjesëmarrja e Kosovës do të bënë në shumë aspekte, qoftë politike, qoftë sportive, pjesëmarrja jonë dorë Zotit që të qëllojmë në një grup pak më të lehtë, edhe mirë po eksperienca e kampionatit por definitivisht do të jetë mirësore për kampionatin evropian. Do të rikthehemi edhe një herë tek muaji qershor mos grumbullimi. Disa trajnerë të Superligës që kanë kritikuar që nuk u grumbullua të paktën për të luajtur ndonjë ndeshje miqësore me kosovarët që luajnë Ligën e Shqipërisë. Kushter me dhone kritikoj vetëm pse s'kem lujt. Mirë po thash, apet do të mu këthyte që na që po arrojmë që si jem të pranum. Nuk jem pranum, hala, nuk varet veç për dëshirës një personit për mu martu, do të gjithmonë dë. Edhe të lojt tona, për shembull, është shumë shpejt këto do të binë vend, në momentin e pranimit, kemi ditë me kemi lujt edhe orën, ta të regojmë që në orën 20 në stadion, do të lujmë kundër këtij reprezentacioni, shumë lehtë do të jetë. Kjo fazë është fazë pak që varen për shumë faktorë, edhe faktorë ekonomik, edhe shumë faktorë tjerë. Mirë po, një të kohë ka pas edhe 2 lojë që për neve në kanë shumë të mira, reprezentacionit unë në mëjtë edhe unis të ne, do më thonë që të paktën ata kanë lujtë, në këtë kohë që është përdorë. Për reprezentacionin A, qeshore nuk ka qenë një problem shumë i madhë. Nuk ka qenë një problem shumë i madhë, edhe pse dëshira dhe vullneti edhe krejt kanë qenë për më lujë edhe janë. Po, shtatorit, tetorit, nëntori janë 3 data që na duhet minzonë me lojë. Duhet minzonë me lojë, nëse kemë mundësi me pas 6 lojë, o shumë mirë. Po të paktën të kemë 3 lojë, kjo është pjesë e federatës, federata e di që është të punu këtë drejtim. Pjesë e shtabit teknik është që na t'jem gatshëm, na kemë qenë gatshëm në qeshor, na kemë qenë gatshëm, gjende gatishmëri me gjithë lojtarët. Nëse luhet loja, nëse gjendën kundërshtar, ta shfrytëzojmë momentin, po ka herë nuk është, thash edhe marrë, nuk varet vetëm për një pjesë, po varet edhe për pjesë tjetër. Pjesë e Ligës së Shqipërisë janë shumë lojtarë nga Kosova. Në muajin mars nuk u grumbullua asnjë. Madje as kushtrim Lështoku, që ishte grumbulluar më herët. Po nëse e marr kushtrim Lështokun, nëse e marr kushtrim Lështokun, tash është unë me kushtrimin, domethënë ka qenë më herët. Po ka qenë edhe lojtarë tjerë cilët janë ftu mas një tubimit, 2 tubimit, kanë lojtar tjetër, na jem fazën e seleksionimit. Nuk u ftua asnjë këtë herë. Jo, është drejtë jona, domethënë me ofru lojtarët, ka ardhur Ertan Fezullah që ka luajtur 12 lojë për reprezentacionin suedis. Ka ardhur Besar Alimi i cili kërkohet për disa klube të njohura në Evropë. Është Celina, domethënë e ktheva prapë më herët. Një herë mungon, vjen një tjetër, e nxen një vend, është interesant. Tani është edhe pjesë tjetër që edhe lojtarët edhe opinioni do të më ditë që është kohën ku na gjendemi, do të më kanë edhe drejta jone me testu. E kem disa lojtarë na kanë i kem testu, jem bind. Disa lojtarë ndoshta e kem testu, nuk kanë mjaftu. Disa lojtarë është konkurenca më mirë. Liga e Shqipërisë është fakt që ka zhvillim, ka ngritje të interesit, domethënë sidomos 3-4 klube, domethënë që deri momentin e fundit kanë pretenduar për titull. Mirë, po përderisa Liga e Shqipërisë vjen e 42 në Evropë, nuk është një ligë që na do të patjetër përqendrohemi, është më interesant është Liga e Bundesligës, Premier Ligës, Liga e Zvicrës, e Turqisë. Domethënë gjithmonë ata kriteret e seleksionimit që duhet të shohim.
Nëse më pyet direkt, unë të përgjigj direkt, okay, unë jam I kënaqur nëse një lojtar është më mirë se Artan Feyzullov, kush se thirr ato. Celina nuk kush se thirr ato. Megjithatë, edhe lojtarët kosovar që luajnë Shqipërisë, ja kemi rastin sot Bernard Berisha ftohet nga Duisburg, Gjermanisë. Do thotë është interesohet për të. Ka shumë aspekte mediale, ka shumë spekulime. Unë më me ta shumë thjesht, mu personalisht ka rasti që të thirrin edhe të thojnë a ka mundësi një ftesë se unë vynë për me himin një klub. Jo, reprezentacioni nuk funksionon ashtu. Nëse ti shko me një klub, për neve është shumë rëndësishme, veç pse ti ke shku një kontratë me një klub, është në rëndësia po lun, as po lun, sa po lun. Tash gjithmonë krahasimi bëhet konkret me vendet, cila pozicione po folëm. Po folëm për portierin, është Samir Ujkani. Po folëm për sulmuesin, është ky, Loret Sadiku, është Fanol Prededa. Me ata kime konkuru. Domethënë, je mbrojtës I djathtë, po kime konkuru me mbrojtësin e djathtë. Tash edhe pse je I mirë mesfushor, po kime konkuru me çato pozicionit ton. Kem mesfushor shumë të mirë, shumë potencial, është Erol Zenulov, I cili është 19 vjeçar, është kaluar në Union Berlin, 19 vjeçar, është kaluar standard. Mu vjen keq që s'ja ka mundësi më shumë lojën e fundit. Kështu edhe po them haptas, mirë po si trener dush me po edhe disa sene tjera, thash 8 lojtarë kam pas 3, pe tyne 3 kem stratru pe fillimit. Ka qenë shumë e rëndësishme, sidomos lojë me Gjermaninë me pas 2 mesfushor qendror, cilët e njohin mentalitetin gjerman, edhe ka qenë Enis edhe Tos për shembull. Janë shumë faktorë të zgjedhjen e lojtarit. Mirë po konkurenca është shumë më e ngritur se disa lojtarë që pretendojnë me I. Jeni kritikuar për lojtarët nga Superliga e Kosovës. Behar Maliqi, lojtari më I mirë sezonit kaluar. Pastaj në Tërtrella. Po. Behari nuk është shtuar asnjëherë në 2 vitet e fundit. Po Loret Sadikun do të me hekur, pra me fthu Beharin, ose do të me hek Enes Alushin, po cilën pozitën do një grumbullim. Po jo, do të me hek një për ty për me shti Beharin. Tash unë në aspekte profesionale nuk ishte ndeshjet e fundit. Nuk ishte Loret Sadiku ndeshjen e fundit, ishte Enes Alushi. Është kaluar në Sant Pauli. Është, domethënë janë pozicione që gjithmonë konkurenca e lojtarëve. Pastaj edhe në aspekt tjetër. Seleksionimet, domethënë kur I kem bërë prej fillimit, kem filluar gjithmonë me 74 lojtarë prej Superligës Kosovës. 74 lojtarë kanë qenë seleksionimet grupore, kem kaluar seleksionimet individuale. Tani jem fazën e konkurencës, gjithë jem Kosovës. Kjo temë është më u shku, edhe nuk menoj që edhe opinioni më është interesante, ka kuptu, që për mu është direkt. Është më mirë se Samiri, jo. Është më mirë se Loreti, jo. Është më mirë se Fanoli, jo. Është më mirë se ky, po. Nesër që gjoj dikon, automatikisht dyert hapen të ketë. Për fund, ka probleme Kosova me portier? Problemi portierëve, problemi mbrojtësave është një çështje që unë kam diskutuar që 5 vite, domethënë që është shifet që është problem barë kombëtar të futbollit shqiptar, se nga se kemi shumë dhejtë, por kemi shumë pak portierë që nivelin domethënë internacional që kanë provojnë në aspekte internacionale edhe mbrojtësa, qendërmbrojtësa, sidomos qendërmbrojtësa, se mbrojtësa anësor mund është domethënë një mesfushor të krahët zakonisht din me lujtë, sidomos ata që janë jashtë. E kanë testu, nuk është një problem. Mirë po të qendërmbrojtësat është domethënë konkurenca shumë e ultë, është shumë e ndihshme, këto po shohim domethënë edhe te kombëtarja e Shqipërisë domethënë që ka qenë një problem. Derisa ka ardhur Mergi Mavra, mos harrojmë që Mergi Mavra ka qenë domethënë 3 herë ka pranuar ftesë marrë me neve. Edhe Trit Berisha ka qenë në Kosovë, ka shku Kosovë, edhe Valdet Rama, e shumë lojtarë tjerë, tash edhe te Celina, te ky tjetër, po thojmë sot mirë, po edhe ata lojtarë kanë dalë faktikisht pe grumbullimeve që e kem pas. Është Kosova, reprezentacioni I Kosovës është I hapën për krejt lojtarë cilët janë, domethënë, I plotësojnë kriteret, mirë po, njëjtën kohë edhe na si shtab teknik, fazën ku na gjendemi, do të më pas hapësinë, edhe mi testu. Madej mendoj që për këtyre lojtarëve që kem pas një grumbullim shumë të mirë lojtarëve, moshë mesatare 22 vjet, tash për vrem edhe shumica disa reprezentacione janë kërkim të lojtarëve tonë, kjo është një signal që kemi ofruar lojtarë shumë potenciale në kushte shumë të vështira, domethënë kohë kur si jam pranuar. Faleminderit shumë që jeni këtu. Faleminderit, është tek kënaqësi. Faleminderit.